Nuk e kam parasysh atës se çfarë ka thënë zonja Gërvama, por sa i përket ushtrisin të arët Kosovës, besoj që ne kemi pas dikur një ose dhe kje kemi prap një instrument popullor që quhet kavall. Dhe dhjetë e vrime a funit e kavallit, çfarë roli ka lujt në këtë kavall. Edhe zonja Gërvala është flautiste dhe po besoj që e din rolin e gishtit funit tek ajo flauta. Kajt për fund, në qështje shumë ndishme, një përplasje në distancë, që tash e diso kohë ka njës do të tëtë, mes dy politikave do të tëtë, përplasim për raportet Kosovë-Shqipni. Qysh po e shenë këtë përplasje në distancë do të tëtë, sa do t'i po i dëmë kjo realisht shqiptarisë? Roli Shqipërisë në sigurimin e Kosovës ka qenë jashtëzakonshëm dhe pa angazhimin e strukturave shtetënore të Shqipërisë, ne kishim pas shumë vështirësi për të arritur në qoftë komunikimin me botën, qoftë për të përdorë Shqipërinë si trampolin për sigurimin e vendit. Është gabim tepër i madh. Ashtë investim i djetër i Serbisë që të përqoj Kosovartë me Shqipërinë, është investim i djetër qofti Pashiqit, qofti Rankovicit, qofti Titës, qofti Miloševicit, në të gjitha mënyrat e mundshme që të fusë, si së të pobli, mishrijen mes të dy anëve të kufinit si shkanë qenë atëhere, dhe po mje keqë që disa nga udhëheqësit në Kosovë, por edhe në Shqipëri ka rastet nuk janë pa kritika vata, që nuk e gjenë mënyrën e komunikimit shqiptarëqë, por mendojnë që në një famyre duke u përplas me Shqiprin, do të lavdohen në institucionet ndërkontarë dhe do të gjërësohen si ma vizionar. Shqipria dhe Kosova kanë njëtin vizion për të ardhme në Balkanit, Shqipria dhe Kosova kanë njëtin qëllim që t'jenë në NATO, Shqipria dhe Kosova kanë njëtin qëllim që t'jenë pjesë e bashkimit evropian, Shqipria dhe Kosova kanë flasin me njëtin gjuhë, kanë të njëtin kulturë, dhe për gjitha këto dhe duhej të jenë të pajtuar në tryezat e përbashta që organizohen pa timtame ose pa daule të sukseseve të mba. Ne nuk duhet të bëhemi, politika shtetërore e Kosovës nuk duhet bëhet pateric e partive politike asë në Shqipëri, por asë në Kosovë shumë, dhe të shohim perspektiven e Kosovës shtetë, e Kosovës të integrua në institucionën ndërkomtare dhe jo perspektiven e një citatem një situate, patë situate ku nuk kemi zidhje përveç se bëjmë deklaratë. Faleminderit shumë, zotë.